O Nilsa kam një pyetje tani. Po, vëlla. ha. Stop, stop, çdo gjë që bën. Çfarë filmi ka të preferuar Nilsa? Më thuaj një film që ke kështu që Shiko. Se, shiko, mos fol, ta gjeta. Lere, lere se e di vetë. Ta gjeta. Filmi jote i preferuar? Ka Fassbenderin brenda. Enea? Okej, okej. Ka Ryan Gosling brenda. Jo, më jo. më Jo, është, jo, kaq është. keq jam. Po jo, kaq keq di veten se u e kam Lere ta preferuar. Po, Ma ha, thuaj. Ke dhe një herë tjetër. Sa ti dali nga Ke edhe një mundësi. Ma thuaj Kërkon filmin ndihmë tënd nga preferuar. publiku. Tani unë nuk jam kështu që shoh shumë filma, të them të drejtën, po mbaj mend që një film që e kam parë para shumë shumë kohësh është i vetmi film që më ka ngelur në mendje dhe që mund ta them kush është i preferuari Po? im. Ëm prit tani. Më thuaj aktorin Jam se e shumë gjej. keq shumë me emra me titull, jam shumë keq. Hajduti Bagdad. Robert është do Robert De Niro, Po? Hide and Seek. Hide and Seek quhet dhe është shumë i lezetshëm. Unë Me nuk- Dakota Fanning mo. Me atë bjondën e vogël. Po, po, më duket se po. Ky është filmi jot i preferuar. Unë se pas kam parë. Ç'është kjo? Unë se pas kam parë këtë. Ore thash nuk shoh, nuk shoh filma, nuk para Po shoh. pse, Edhe ke pa Hide and Seek. Shiko, Kam.